dashëm mi të emisionit Bujësia Ndumre. Ne si emision sot kemi ardhur në fshatin Firës të bashkisë Berësh, në një ferm me vreshtat të zotit Bart Ismaili, i cili ka filluar krasitjet dhe ne kemi ardhur për të parë se si e bën krasitjen ai në këtë blok të vreshtit. Atëherë, na ndiqni. Përshëndetje. Përshëndetje. Si jeni, si e kaloni? Mirë. Jo dhe mirë. Ha, pas të filluar krasitin, ha? Po, me që koha është mirë. Po, pas të krasitu disa rjeshtë, të ma kam betur edhe këto rjeshtët, ha? Po, me që është koha e përstatshme, themi dhe duhet mbaruar kjo punë. Vete ke krasit të gjithë të pjesën që ka, pa ke pas edhe shok që për krasitje? Tani, unë kam krasitur edhe vetë, po... Pa? Jam detyruar të marr dhe specialist, sepse vjet kam pat një problem. Po? Nuk kemi marr shumë prodhim dhe them që është detyrueshme puna e specialistit. Se ne bëjmë sikur dim, po fakt nuk edhe nuk dim shumë. Atëherë, domethënë se një profesor i imi mi fjalë ka shprehur që ne duhet të arrijmë që fermerët të dinë që nuk dinë. Dhe pa arritëm këtë lloj stadi, këtë lloj faze, atë në fermerët do na drejtohen specialistëve për t'i dhënë udhëzime dhe konsulencat e duhura. Dhe mu më vjen mirë që ti kërkon konsulenca. Unë shikoj që ke krasitë disa, mund vëmë të shofim që ti kontrolloj dhe unë matë syrin e specialistit. Është e nevojshme. Për vreshtin. Sepse tha, si që the dhe ti dhe si që thashë unë, shumë kujtojnë se dinë, por në fakt realisht nuk dinë. Dhe kur ne vejmë dhe i spjegojmë, atëhera ta bindën që me të vërtetë, do më thonë, nuk e kanë krasitur. Se krasitja që është vërtetë, është shartë. Atëherë shkojmë. Atëherë vazhdojmë. Këtu pasëm dhe dy të tjene, do më thonë. Mirë se të vinë. Do më thonë, ta i keftuar ti për të ndimuar besoj, a? Po, pa tjetër. Po, që ti takojmë. Përshëndetje. Përshëndetje, çelik, qyshje, si e kalon, me shnet. Çfarë kemi? Qyshje ti. Si e kaloni, mirë? Dani mirë. Bëtë mirë që erdhët. Keni ardhë për të ndimuar, a? Po për ndimuar, për të mësuar. Edhe për të mësuar, pa tjetër, pa tjetër. Bravo. Atë, të dashur të rishikus. Si që shikoni, ne për para se sa të vazhdojmë të rrushi i pak krasitur, të kërveshi për krasitur, unë vetë realisht kam marrë dhe gëshanët me vete, sepse pas të emisionit do të ndimoj Bardin, me qenë se kemi disa vite që edhe ndimojmë Bardin në krasitje, po ma para deshën të sheroj disa gjëra për Bardin dhe për teleshikuset që në ndjekin. Atëre Bardin të afrohem ke ardhije që e keni krasitur. Ta shikoj. Ju keni zbatuar një me krasitje të shkutë, dhe tani, duke qenë se unë kam marrë pjesë edhe në vitet tjera, në me prashim vitit kaluar, kam marrë pjesë në këte, dhe po shikoj të lastarin këtu, hardhija është shëndetshme, sepse krasitja në radhë parë do shifet fuqia që ka hardhija, mi fjesë se da shpikoj këtë për krasitur, po shikoj që këte jo keni donë për zëvënsim, apo jo? Okay. Atëre, mi fjesë, për ta zëvënsuar, mi fjesë, mire keni donë, që kjo është zëvënsuas dhe kjo tjetëri është për të vazhduar kraun. Ndërsa këtu, si pas mendimit tim, dhe më thonë dhe kam përvoja që kam përvushit, ky mund t'i shëllon pak me gjatë që të vindë dhe i këtu, dhe i në këte pozicion. Sepse, syrthat e mezit japin më tepër prodhim, se sa syrthat e bazës dhe syrthat e majës. Me qëllim që vitin që vjen, ti mund t'a presësh këtu. Pra duke zbatu këtë lloj metode, se ka disa metoda, dhe më ka dhe me kratë gjatë, ka dhe me shkutët gjatë, pra e në tre sisteme, sistemi me të shkutra mbi kordon, që do të aprovojmë të këto tjerat, pra i kasit të shkutra, me i plomë largë me këto, dhe i në tre, ka sistem që të shkutër edhe një djatë, kjo që o sistemi i përzjerë të kardhia, por kemi dhe sistemin tjetër që merë në lastarë të gjatë, onë në i kra, onë në dy kra. Ka filluar të përdoret, ka filluar të aplikohet
kuat e fundit. Dhe praktojnë sistemet. Mendoj që në këte ardhi, për shembull, krasitja po thuj sa është nuk është bo keq, vetëm se duhen prer të gjitha të thatat, me fjalë, duhen prer të thatat, pastaj mas i pritën thatat, mund të bëhet pastrimi lëvorës edhe lyrja me solucion gurkali dhe gylqere, dhe shpërkatja e gjithë këtyre. Jemi tek pjesa që nuk e ka krasitur, dhe duke qenë se pa me dhe atje, që mund kishe dhe defekte të ndryshme, atë e njemi të inhardhije e pakrasitur. Si që shofim këtu, hardhija paka shumë nga krasitit jo të mira që mund jenë bërë dhe në vitet tjera, ka filluar të degradohet, pra të largohet dhe të najapi këtu në maj. Që ne lastarët i donim në këte pjesën poshtë dhe jo këtu lartë. Në këto kushtën jemi të tërru, dhe më thonë, që t'i bëjmë i farë riparimi, i farë rikonstruksioni, sepse nuk kemi që t'i bëjmë krahut këtu, se pa ne i thumë gjithmonë që duhen lënë sytha vlastarë me dy sythë të linë afër bazës këtu. Ndoshtë kjo mund të ketë edhe nga smundit, nga që temi nga ushimi, cila ka fillu të degradohet. Atër ne këtu kemi para një hardhije, pakrasitur. Atër, si e mendon ti mbi bazën e saj që pe aty dhe që ke krasitur dhe vite të tjera? Tani unë mendoj... Ja, do marim të kraun këne. Mendoj që kjo duhet hequr. Atër, nëse heq. Atër, ti mendon se kjo duhet hequr. Por çfarë do heqet kjo? Kjo është shumë e larguar, po? Edhe kjo është më afër trungut. Atër e këte lem të shkurtër, po? Edhe këte lem pak më të gjatë. E për kulin do të, se më në thyhet, për kulin do të vinë tel? Po? Kjo? Mendoj që... Atëre, vëpronë në këte. Po? Më drejt vjen kjo, në fakt, po, është me dobet. Ja, dobet ajo. Nuk mund marim... E lem pak më të gjatë. Atëre, si që kemi thonë gjithmonë në bardhi, një sekundë, si që kemi thonë gjithmonë, se e prejmë këte. Kjo do në dali për mrena. Atëherë ne du të apresim këtu. Akoma, po. Ja. Ti mos pengojnë... Rrëdhjit sa një mjarë, që kjo ta kemi vazhduës për vitin tjetër, ndërsa kjo lëstari këtu tjetë lëstari që do zëvënsojë. Dhe kjo do kry rolin e një lëstari të gjatë. Apo jo? Shte do lajë për të bashkore. Po, atëherë, shofim hardhin, shiko. Shiko, pastrojt. Sharë, merë me vete di, se ja kjo këtu, për shemë, duhet higjet. Kam sharë. Ja. E sekundë se e hojgjë me gërshon, pra duhet pastrohet nga gjitha këto hardhija, edhe këtu pak më kështu, duhet pastrohet. Po kështu t'i hegjës këto në vazhë? Pa tjetër, ato mirë është, po të kërkon pun, të kesh në i dorash, leshi e në i diçka, për shemë, që mund t'a grush, t'a pastrosh, edhe pastaj dhe t'a dizifiktosh. Ate e formum të loj elementi, apo jo, sepse e kemi krasitje. Ate, po këtu, si mendon në këte krakëni? Po, kush mund tjetë më përshtatshme këtu që mund të zëvënsoj? Kë është vështirë për të këthyrë. Po? Kë këthet, ka dhe pozicion nuk këthet më gollaj. Ndërsa kë është pëthusi i drejtë edhe është vështirë dhe na kryon... Ate, mund na zëvënsoj këne përshemi që të apresim këtu? Po, them që... Atëre, s'kemi rrugë tjetër, ai pritet me pe fort. Pra ky po na ngel si zëvendësues, se thamë që nuk janë aq. Atëre, ky tjetri do të mbesi i gjatë. Do të thotë të i presësh më sa më afër. Pastrumet, pra kur bën këtë duhet pastrosh të gjithë hardhin nga të gjitha këto lloj gjësh. Atëre, gjatësia këti e presim e largë. Parese në lejon edhe... Në fillim ne e presim largë lastarin, se po e prejmë shkutër nuk e zgjasim. Mo, nështë po e prejmë gjatë, gjenë mësi që të regulojmë. Atëre, nuk të kushte, shofim, dhe i ku vjen hardhija tjetër, se kjo pak e këshu, atëre, themi që
e presim dhe herë këtu, prap afro, prap presim këtu, dhe pasaj lidhim tel. Pra kemi dy kra, me nga dy lastar të gjatë, nuk e në shumë të gjatë, dhe dy lastar që kjo ka mësi që t'i ushqej dhe të prodhoj. Të dashur të rishikus, ne jemi në vreshin e Bardhit dhe kuptohet që këtu kemi një, domethënë, hardhi, të cilat për arsye të krasiteve dhe të mëparshme nuk kanë marrë atë formë e dur. Edhe këtu vërtet domethënë duhet një teknik për ta sjellë atë në pozicionet që nevojiten. Se për shembull po të shikojmë kemi këtë hardhi e cila elementi ka shumë larg. Pra këtu e kemi gati 10 cm, 12 cm larg nga kjo pjesa që mund të ishte riparuar viteve tjera. Të tjetrën e kemi shumë larg. Këtu nuk kemi kollaj për zëvendësim. I kemi të dobët. Por në këto kushte ne do të bëjmë një, si ta themi, rikonstruksion të kësaj. Atëherë bardhi. Për të afruar prodhimin, zhvillimin e hardhisë, si mendon ti? I ndajmë krahët. Kemi këtë krahun këne dhe kemi edhe këtë krahun tjetër. Marrim këtë krahun e parë. Po, marrim këtë. Unë mendoj që duhet me që kemi edhe sharrën, ta presim sepse kjo është larguar shumë, është dhe e dobët. Edhe mendoj që ta presim këtu. Atëherë, më përpara, domethënë edhe për televizionistët, ne nuk do shohim se çin do presim. Ne do shohim çin do lëm për të zëvendësuar. Pastaj prerjet dalin vetvetiu. Po duke menduar që duhet lënë kjo se gjithmonë e zgjedhëm atë. Atëherë do mendoj përpara çin do lëm. Se po prem atë çin. Pra, këtë ç'mendim ke ti vetë? Se pastaj do të them mendimin tim. Tani unë mendimin kështu e kam që pjesën e që është larguar. Iku kjo. Ke të dy llastar, si do veprosh me këta dy këtu? Këtë mendoj ta heqim fare. Po. Ne lëm vetëm këtë. Edhe mund t'i lëm shumë në krahun tjetër pastaj, sepse kemi të dobët. Ose mund ta lëm me dy syta dhe atë. Atëherë, duke qenë se po bëjmë konsult, atëherë. Kjo këtu që ke ti. Sigur ne presim këtë pjesën këtu. Kjo nuk mund ta bëhet si krahane. Edhe mund bëhet se kthehet, duket që mund bëhet si krah. Atëherë për të bënë si krah kjo, nuk mund ta lëmë me llastar të shkutur ne që të zëvendësojmë këtë krahun këne për vitin që vjen. Atëherë themi, kjo ka këne llastarin e lëmë të shkutur. Atëherë, duke qenë se ne po krasisim krasitet për zjerba, quajmë një të gjatë, një të shkutur, atëherë këtë mund ta lëmë të gjatë këtë? Na lejon ta lëmë gjatë. Ta lëmë gjatë, por nuk ta lëmë aq gjatë fare, do ta lëmë kaq se vitin tjetër ai do hiqet. Atë e presim këtu. Atë e pre atë. Atë e jakë në kushe shumë të vështira, po e lami krahë. Sepse këtu jemi detyruar domthonë për vështësitë që ka vetë. Do një rregullim. Edhe këtë mund ta heqim me shart. Po. Çfarë duket që? Dhe kur ti presësh, do i presësh dhe e gjysë santimi më lart. Pse do i presësh gjysë santimi? Që mos kalojnë. Tu vin ushqimet. Kjo është ekspozume. Edhe sikur të tha, do tha, do preki indet për çu se mrena. Pra duhet pre diçka më lart. Atëherë shohim në këto kushte shumë vështira për të formuar krahët, kush është më afër bazës, dhe më dhënë, kësaj pjesës tu. Është kjo llastari këtu, me gjithse është i largë në këtu. Po, s'kemi mundësi tjetër. Ne, po. Atëherë, kjo do e presim këtu. Gjithmonë prerja bëhet me pjersi në anë a jashme sythi, me që nëjmë që ujë më vinë të sythi. Atë e ne marrum të pjesën bardhjën, dhe më thonë e rikonstruktum, dhe më me vëshësi, sepse vetë ishte... Aka shumë e mori formën. Mori formën, dhe do pyrësim dhe qëligun, që mendim ka për vazhdimin, për do qëlig. Ta frojmë, ta shukojmë, se kështë edhe moshë bënd të vetën. Do në thush pa e pre. Pikrish pre. Si në dërnesët dhe lastarë më gjatë, sepse kuptohet që këto mot nuk do jenë.
Po do jem vetëm të vit. O, mendimi im është po. Tu do la më dyshës. Po. Do presim la sa më gjatë. Se e kemi prodhos për vitin tjetër. Kështu më do jon. Po. Atë. Po. Atë drejt thudhe ti. Edhe kjo mund të bëhet që ky të pritet me dyshë dhe ky me që është më lart pritet me gjatë. Edhe do kemi tre dhe start shkutër. Pra dhe ky variant. Është dhe varianti tjetër. Apo jo Bart? Që mund pritet kjo këtu dhe ky lihet i gjatë. Lihet i gjatë. Do të thonë janë këto dy variante. Jo, edhe ai mund të shtrihet. Ajo që në rrosë çon si do tjetër la afro këtu pra ky ke parasysh? Po, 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 do të thonë. Shiko, sikudo ka larmishmëri, do të thonë nuk do të thotë që për shembull, këto janë dy variante. Një variant i shkutur dhe ky i gjatë, pra i shtojmë kësaj hardhije. Kjo do janë varësit fuqisë hardhisë. Që ose hardhit kanë fuqi, mund lëmë dhe dy të tillë në i krahë. Por në kushtet e, nuk po them të degradimit, por në kushtet e dobësimit të hardhisë, ne kërkojmë që të lëmë sa më pak, sa hardhit e dobëta duhen krasitur më rëndë, me qëllim që të na simuloj, që të na qelë edhe në edhe star këtu. Në ripertri. Po, para duke i prej këtu, ne mund na qelin dhe këtu, edhe i majmë për vitin që vjen. Kështu që, do më thonë, kë e heqim të ne, që mund të linshim, si që thatë dhe juve, edhe vazhdojmë, do më thonë, dhe presim, shofim lërgësi në hardhia tjetër, se kjo nuk ka shumë rëndësi, mund një dhe i gjatë, kjo nuk do përdoret për zëvënsim për vitin tjetër. Ja. Vitin tjetër kjo do pritet diku këtu. Mi fjallë dhe do vazhdoj me këte të kësaj. Jo falendoj për mbesardhjen. Faleminderit. Dhe përse e mi që në bëtë. O, që zë dhe këtë rast ani, në thonë për në natës, pas në nuk e dim se kështë do meret, kështë do meret. Më në sjarën e diçka? Atëre ju bëti pyetje me të drejtë, sërse jo vetëm ju, po mund ketë edhe fermer të tjerë të cilët akoma nuk e kanë qartë, me gjithse janë dhonë uzime nga drejtoria bujësisë, nga bashkia, po përsëri mbetet dhe ka paqetësi përse i përket problemit të subvencionit të naftës që nëzori vendimin qeveria. Atëre, unë do them shkurtimisht disa gjëra që janë më esenciale për këtë problem. Së pari, do t'jesh një fermer me NIP. NIP-i është numri i identifikimit, do më dhënë personit tatushëm, e cila merë një vërtetim këtë drejtoria bujësisë dhe me këtë vërtetim shkohet tek tatim taksat dhe nëzirët ky NIP-i. Do më dhënë, kjo është e para. Së dyti, duhet të paraqesësh, duhet të kesh certifikatën e pronësisë, një, nëse, pra certifikata pronësisë me gjithë hartë, me gjithë kapitel pasurie, nëse nuk e këtë, duhet të kesh AMTP-n ose aktin e marrjes tokës në dorëzim. Këto janë dy dokumenta thelbësore dhe natyrisht edhe kartën e identitetit. Dhe me këto tre dokumenta paraqitesh në, domethënë e hap atje tek e Albania ose tek Adisa në Belesh dhe bën aplikimin. Duhet aplikojnë të gjitha fermerët që kanë mbi 4 dylëm tokë dhe mbi 1 dylëm që i ka parcela të veçanta. Pra mund kesh 4 parcela, 5 në 1 dylëm, pra aplikon. Aplikimi bëhet për gjitha kulturën bujësore ku aty le dhe një deklarat. Pra le dhe një deklarat për kulturat bujësore që i ke mjell. Në këtë skem nuk është futur kultura ullirit. Pra kur të aplikojnë, mi fjallë, fermerët mos e logërisin kulturën e ullirit. Pasaj për të tjera dhe mund të shërohen në këto institucion. Ju faleminderit. Faleminderit dhe juve, sepse me rasin tuj, unë ju drejtova dhe teleshikusve të Belesh TV, që ja dhe ata ta dinë, se më pyesin për ditë atje. Të gjithë janë interesuar për të. Pra përfitoj nga ky moment. Edhe në ajo përfitova, ishi tu, sa u plakë nuk e lëdova, që gjohë rasin, dhe ju faleminderit për sjarimit. Faleminderit dhe juve, të dashur teleshikus. Si që dhe në ndojgjët, ne ishim në fermën e Bardh Ismailit, bashkë me Zotin Ramadan Elezi dhe Çelik Ismaili. Dhe dham dhe instruksione për krasitjen. Bardhi ka këtu rreth 4 dylëm,
a Bajabardi, e cili ka merë çdo vit domethënë prodhime, përveç rrushit ka dhe ullin në pjesën e poshme, pra merët kryesisht me problemet bujësore, dhe ne e falenderojmë Bardin që na shoqëroi në këtë. Faleminderit juve dhe jeni gjithmonë mirëpritur, se ne kemi nevojë për këshillat tuaja. Atëherë, të dashur televizikues, miru pafshim në emisionin tjetër.